Mirëmbrëma zonja dhe zotëri, jeni me lajme qendrore këtu në Klan Maqedoni. VMRO DPMN vazhdon të bëjë thirrje që të ndalen presionet kundër deputetëve të shumicës parlamentare që janë pronë mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Mickoski paralajmëroi se ka deputet të këtill që mbështesin këto zgjedhje, ndërsa data e fundit sipas liderit të VMRO DPMN-s janë 14 dhe 21 maj këtij viti. Lideri VMRO DPMN-s Kristian Mickoski është informuar për dy lloje të kërcënimeve ndaj deputatëve që mbështesin zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Kërcënimi i parë është i drejtë për drejtë në kuptimin se do të ndodhë diçka e keqe juve dhe të afërmë tuaj, kurse lloji tjetër ka të bëjë me kërcënime përmes ndërmjetësve. Shprehet Mickoski duke shtuar se viktimat drejt për drejt kanë dëshmuar për këtë dukuri dhe se do të mbeten konsistent në qëndrimet e tyre. Pikërisht në këtë vit ka qenë edhe mesazhi sotëm që vjen nga kampi i VMRO DPMN-s. Pushteti të ndaloj kërcënimet dhe të përballet me realitetin se fundi i tyre është i pashmangshëm. Zaludno se trudat da vërshat pritisok vërz bilo koj pratenik. Këtë që përpiqen të bëjnë presionin ndaj deputetëve, nëse qeveria ja mendon të mirën qytetarëve, atëherë pa menduar fare do ta shpërndaj kuvendin ose do të dorëhiqet Kovacevski me gjithë qeverinë për shkak se ky është epilogu logjik pas gjithë kësaj që na ndodh. Tashmë 5 vite kemi qeveri pa shumicë stabile dhe pa legjitimitet. Kjo qeveri s'ka kapacitet të përballet me krizat e aq më pak me krizat politike. Më 30 dhjetor të vitit të kaluar, Mickoski paralajmëroi se ka deputet nga koalicioni qeverisës që dërgoj sinale të qarta se janë të gatshëm të mbështesin zgjedhjet të parakoshme parlamentare. Data e fundit sipas liderit të VMRO DPMN-s janë 14 dhe 21 maj këtij viti. Që të kapen afatet ligjore për zgjedhje në këtë termin, deri në fillim të shkurtit, duhet të jetë qartë se kush e ka shumicën. Sipas qeverisë, shumica është stabile, por tensionet brenda partijake në BDI dhe pretendime për skenare për minime brenda partijake të pozitave të kryeministit Dimitar Kovacevski kanë rritur dyshimet për qëndrueshmërinë e shumicës, nëse shumica qeveritare do të përforcohet me hyrjen Aleancës për Shqiptarët në qeveri. Do të dihet së shpejti, nesër mbahet kuvendi qendror i kësaj partie, ku pritet të zgjidhen nën kryetarët dhe sekretarët e partisë, e më pas pritet edhe debati për tema tjera dhe hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri. Kryeministri Dimitar Kovacevski thotë se ende nuk ka bisedime konkrete me Aleancën për Shqiptarët për programin dhe çështjet kadrovike. Ai tha se shumica parlamentare do të jetë më e madhe se sa që është aktualisht, ndërsa përgënjeshtroi edhe pohimet të opozitës se u bëhet presion deputetëve. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka theksuar se ende nuk ka bisedime konkrete me Ashën për programin e bashkëpunimit dhe për çështje kadrovike. Kur flasim për Ashën, atëherë duhet të themi se bashkëpunimi duhet të bëhet në bazë të dy supozimeve. I pari është programore politike, kurse i dyti kadrovike dhe për këto ende nuk ka bisedime konkrete. Kryeministri Dimitar Kovacevski ka komentuar deklaratat e liderit të VMRO DPMN-s Kristian Mickoski se struktura kriminale u bën presion deputetëve të shumicës parlamentare që janë pro zgjedhjeve të parakoshme. Kovacevski duke i përgjënjeshtruar këto pohime madje ka theksuar se shumica parlamentare do të jetë më e madhe sa që është aktualisht. Jo vetëm që deputetët janë të lirë të vendosin sipas vlerësimit të tyre konform mandatit të fituar dhe pozicionit të tyre politik, por do të them se shumica parlamentare do të jetë më e madhe se sa që është sot. Kryeministri ka përsëritur qëndrimin se në vend ka dy koncepte, njëri për maqinën evropiane, kurse tjetri, siç tha ai, është koncepti Levicës dhe i pengut të tyre VMRO DPMN-s, që janë kundër BE-s dhe NATO-s. Këto parti sipas Kovacevskit këtë kanë konfirmuar gjatë 31 viteve të kaluara. E Aleanca për Shqiptarët gjatë fundjavës do të vendosë nëse do të nisë negociatat formale për hyrje në qeveri. Ndërkohë, sot Taravari ka takuar ambasadoren amerikane në vend, Angela Aguilar. Pas mbledhjes së kuvendit qendror i parashikuar për nesër në Kumanov, kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, i shoqëruar nga deputeti Halil Snopçe, ka realizuar një takim me ambasadorën e SBA-ve në Shkup, Angela Aguilar. Takimi i sotëm në parti është interpretuar si vendimtar rreth vendimit të AS-s për të qenë ose jo pjesë e qeverisë. Diskutuan për masat e propozuara nga Aleanca për Shqiptarët në kuadër të pakoson për shtetin e së drejtës dhe luftën e pakompromis kundër korrupsionit, duke u pajtuar për urgjencën e nismave konkrete në këtë drejtim. Me ambasadorin Aguilar, u pajtuam se integrimi i Maqedonisë së Veriut në bashkimin evropian
është rruga e vetme që garanton zhvillim, prosperitet dhe stabilitet, dhe se rezonin shtetror kërkon nga forcat pre-europiane që të mos lejojnë devijimin nga ky kurs, duke marrë pavonesh përgjegjësinë për të mos e humbur shansin para nesh dhe për ta përmbyllur suksesshëm këtë proces jetik për gjeneratat e ardhshme. Nëse Ashia nuk hynë në qeveri, vendi do të shkojë në zgjedhje të parakushme parlamentare, kështu kryetari Arben Taravari kohë më parë e kishte arsyetuar mundësinë që partia e tij të bëhet pjesë e qeverisë. Sipas tij, të gjitha rekomandimet e faktorëve ndërkombëtar janë se prioritet duhet u jepë ndryshimeve kushtetuese. Edhe ministri i jashtëm Bujar Osmani thotë se vazhdojnë takimet për hyrje të aliancës për shqiptarët në qeveri, kurse sa i përket ndryshimeve kushtetuese, procedura do të nisë pasi të sigurohen 2/3 e votave në kuvend. Ministri i jashtëm Bujar Osmani u bëri thirrje partive politike që këtë vit të lënë anash interesat partiake dhe të bashkëpunojnë në procesin eurointegrues të vendit, pasi siç tha ai, ky është një vit ku duhet të sillen vendime strategjike që do të përcaktojnë ardhmërinë e vendit në dekadat e ardhshme. I pyetur rreth hyrjes së aliancës për shqiptarët në qeveri, Osmani tha se bisedimet dhe takimet në këtë drejtim vazhdojnë, duke shtuar se duhen bërë përpjekje serioze për të siguruar vendit ardhmërinë evropiane. Ima kontinuirano sredbi. Ka takime të vazhdueshme, kur do qëtë takimi arshëm formal do t'a pyes një kryeministrin. Me gjithë ata, qëndrimi është se ka një momentum të rëndësishëm politik për një koordinim serios dhe përpjekje përbashkët që të sigurohen dekadat e arshme, si që presin qytetarët nga ne. Në lidhje me procedurën për ndryshimet kushtetuese, Osmani tha se ajo nuk mund të filloj pa u siguruar shumicë prej 2/3. Garancia za dolgoročna stabilnost. Garante vetme për stabilitet të pagjat, paqe, prosperitet, standard i mirë jetësor, mënyrë evropiane e jetës, sundimi i së drejtës, institucione demokratike, është vazhdimi rrugës së antarësimit në bashkimin evropian. Nuk ka alternativë tjetër. Nëse dikush ka alternativë tjetër, le të dalë dhe le të ofrojë atë alternativë. Nëse nuk kanë, atëherë le të heshtin dhe le të ndihmojnë në këtë proces që qytetarët do t'u ofrojë dukshëm prosperitet dhe ardhmëri më të mirë. Këto komente ministri Osmani i bëri gjatë pres konferencës së përbashkët me zëvendës kryesuese në këshillit të ministrave dhe ministre në jashtme të Bosnjë e Hercegovinës, Bisera Turković. Në takim, si që tha, u shfaqen tone optimiste se miqësia që ekziston midis njerëzve do të reflektohet edhe në bashkëpunimin e përgjithshëm ndër institucional dhe ndër shtetror midis Maqedonisë së Veriut dhe Bosnjë e Hercegovinës. Pas sulmit fizik në Ohër ndaj sekretarit të organizatës bulgare, ka reaguar edhe Sofia Zyrtare. Not protest do t'i jepet ambasadores së Maqedonisë së Veriut në Bullgari, ndërsa nga ana tjetër, Ministria e Punëve të Brendshme bën të ditur se janë arrestuar 3 persona. Në Ministrinë e Jashtme Bullgare do të ftohet ambasadorja e Maqedonisë së Veriut Agnesa Rusi, ku do t'i jepet not protest e lidhur me rrahjen e mbrëmshme në Ohër. Ministrja e Jashtme Bullgare thotë se bëhet fjalë për vepër të rënd kriminale të kryer ndaj një qytetari të Maqedonisë së Veriut, përndryshe sekretari i organizatës bullgare Borisi i Tretë në Ohër. Nga Sofia thonë se ministri i Jashtëm Bullgar Nikolaj Milkov ka zhvilluar një bisedë telefonike me homologun nga Maqedonia e Veriut Bujar Osmani, nga i cili është siguruar se do të zbatohen hetimet e domosdoshme nga organet kompetente. Konsulli bullgar në manastir dhe një ekip i ambasadës bullgare në Shkup janë dërguar në Ohër. Fatkeqësisht, sulmi 19 janarit 2023 është shembull indikativ për pasojat e rënda të mungesës sistematike të reagimit adekuat nga ana e Republikës së Maqedonisë së Veriut, duke llogaritur edhe pamundësinë e realizimit të obligimeve të tyre të garantojnë sigurinë e qytetarëve të saj. Policia Orit ka njoftuar se është denoncuar sulmi ndaj një 21 vjeçari nga Ori në një objekt hotelerik. Sipas denoncimit, ai ka qenë sulmuar nga 3 bashkëqytetarët e tij, pas çka i është dhënë ndihma e parë në spitalin e Ohrit. Policia thotë se prokurori publik dhe SPB Ohër po marrin masa për zbardhjen e rastit. E Këshilli i Sashkut kërkon tërheqjen e ndryshimeve ligjore të ligjit për pagat në sektorin publik, duke vlerësuar si jo kushtetuese, diskriminuese dhe nuk u jep marrëveshjeve kolektive rritje të drejtave të punëtorëve.
Rogat nuk mund të jenë lineare, por kjo duhet të varet nga pozita e punëtorit. Propozim ligji për pagat në sektorin publik është diskriminues dhe antikushtetues, kështu thot kryetari i sindikatës së arsimit, Jakim Nedelkov. Ai thot se ligji kufizon pjesëmarrjen e sindikatëve në vendimarrjet e qeverisë dhe heq mundësinë e rregullimit të pagave me marrëveshje kolektive. Sindikatet e kenemat nikakvo vlianje za socialen dialog. Sindikata në këtë mënyrë nuk do të ketë ndikim as pak në dialogun social. Për negociatat me kompetente dhe vlerësojmë se kjo nuk është në rregull. Kalkulimet tona janë në qoftë se ky ligj kalon për 10 vite, pagat do të barazohen me pozicionet e ulta të vendeve të punës me ato më të larta. Askund në botë nuk ka rritje të pagave në mënyrë lineare. Për këtë gjë, qeveria do të duhet të na dëgjojë kërkesat tona. Ligji i tillë do të motivojë edhe më shumë të rinj të shpërngulen nga vendi, shton Nedelkov, ndërsa shtoi se greva do të jetë opsioni fundit pasi që presin ftesë nga qeveria për të diskutuar për ligjin. Sogllasno minimalna ta plate 18.000. Paga minimale është 18.000 denar, ndërsa me marrëveshje kolektive është rreth 16.000 denar. E njëjta është edhe në çerdhet. Paga mesatare është 24.000 denar, ndërsa paga më e lartë është 29.000 denar. Ditë më parë, kryeministri i vendit deklaroi se qëllimi i këtij ligji është harmonizimi hierarkik i pagave në sektor të ndryshëm. Propozuesi i ligjit është Ministria e Informatikës dhe Administratës, ndërsa sipas arsyetimit të publikuar në ENER, arsyeja për miratimin e tij është në atë se vendi nuk ka metodologji të bazuar për llogaritjen e pagave në sektorin publik. Ecim me të tjera zhvillime në vendin ton, rreshet e shiut nuk kanë shkaktuar probleme të theksuara. Meteorologët thonë se për shkak të uljes së temperaturave, priten rreshet të borës edhe në viset më të ulta të vendit. Stuja e shiut si pasojë e ciklonove ka goditur pjesën juglindore të vendit, që ka shkaktuar rreshje të rëmbyeshme shiu, bubullima dhe erë të përforcuar. Nuk janë raportuar përmbytje në këto rajone, por rreshjet kanë shkaktuar probleme në trafik në disa rrugë të pjesës lindore të vendit. Ndërmarrja publike e rrugët e Maqedonisë ka bërë thirrje që në këto pjesë të vendit shpejtësia të adaptohet kushteve të rrugës dhe të respektohet sinjalizimi i trafikut për shkak të rrëshqitjeve të dhëut. Drejtoria për punë hidrometeorologjike ka njoftuar se deri në orën 7 të mëngjesit të sotëm mbulesa e dëborës në kodrën e diellit ka mbërritur në 26 cm, kurse në viset malore janë shënuar -3°C. Shoqata për promovimin e ski qendrave të Maqedonisë së Veriut Ski Makedonia në kanalin e saj në YouTube ka publikuar pamje të drejtë për drejta nga kodra e diellit, ku mund të shihet situata në 12 orët e fundit. Sipas pamjeve në kodrën e diellit, thuajse nuk janë ndërprer rreshjet e dëborës. Meteorologët gjatë fundjavës si rezultat i uljes së temperaturave paralajmërojnë rreshjet të borës si në viset malore, po ashtu edhe në disa pjesë të qyteteve të vendit. Ekipet e Shkëndijës dhe Voska Sport pas përgatitjeve dyjavore të fazës së parë në Tetov zhvilluan ndeshjet kontrolluese ku trajnerët Qatip Osmani dhe Berat Imeri gjatë 90 minutave në lojë inkuadruan gjithë futbolistët që kishin në dispozicion, përfshirë këtu edhe përforcimet. Në kuadrë të përgatitjeve për pjesën pranverore, skuadra e Shkëndijës zhvilloi ndeshjen e parë kontrolluese me ekipin Voska Sport të Ohrit. Trajneri Qatip Osmani, pas këtij takimi miqësor që u zhvillua në kushtet e të rënda atmosferike për klan Maqedonisë, tha se tashmë ka disa njohuri për formën e ekipit. Kristalizuan disa gjëra që në të ardhmen duhet të veprojnë. Megjithatë, është lojë miqësore, është lojë ku luan me dy ekipa të kombinuame. Nuk është problem rezultati ditë, por është problemi disa gabime në lojë që i pat. Për prurjet e reja, trajneri Osmani tha se atyre u duhet kohë që të adaptohen. Disa duhet, mendoj se u duhet edhe pak kohë për të adaptu në rrethin, në lojën tonë, ashtu që shpresojmë që në ato do të vinë në atë nivelin e duhur. Nga ana tjetër, trajneri ekipit Voska Sport Berat Imeri tha se e mira e kësaj faze ose deri tani nuk kanë asnjë lojtar të lënduar. Tore mendoj se pjesërisht jemi të kënaqur, duhet të vazhdojmë me këtë ritëm që të punojmë se një pret një rrugë shumë gjatë për arritjet e objektivet tona.
Kapiteni i skuadrës Voska Sport Izaj Reminiu shprej kënaqur me rrjedhën e përgatitjeve. Dhe normalisht kemi bërë 10 ditë përgatitje dhe ja dhe na erdhi edhe ndeshja e parë kontrolluese me kundër ekipit Shkëndis. Përgatitja shkon në mënyrën më të mirë të mundshme. Dy ekipet që nga dita e sotme vazhdojnë realizimin e plan programit, kështu deri në fillimin e sezonit pranveror të kampionatit si në ligën e parë, ashtu edhe në të dytën. Kjo ishte e gjitha që kemi përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.